Të ndërruar vëllezër, kjo është dersi do të i fundit në këtë takim tonë që e mbajmë këtë vend. Do të flasim për një element që fatkeqësisht ka shkaku i largimin nga dija dhe ulema për shkak të mungesës së dijes të ulemave, e cila është veçori e kësaj kohe e cila e marton shariat akhiru zaman, koha e fundit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se kohën e fundit ndodhen disa fenomene. Për tëra, inna Allaha la yantazi'u ilman intiza'an, walakin yaqbiduhu bi qabdi ulama. Allahu se merr dijen duke e ngritur nga gjoksi i njerëzve, por e merr dijen duke i marrë ulema. Fa idha lam yabqa aliman أو إذا لم يبقى عالم أو إذا لم يبقى عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Kusmet alim ulema atë njerëzit për plijës i marrën ignorantë. Fasuilu fa'aftu bighayri ilmin fadallu wa dall. Atëra kur të pyeten ata, këto japin përgjigje pa dije e devijojnë vetë edhe të tjerë të devijojnë. Kjo situata aktuale e mbar botës islame. Shumicën e vendeve, shumicën dërmuese të vendeve, sidomos në Perëndim, në mungesë të ulemave, e marrin pozitë ulemave ata që nuk dinë dhe japin përgjigje pa dije, edhe devijojnë vetëm dhe i devijojnë të tjerë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se inna min ashrati as-sa'a an yurfa al-ilm wa yahfa al-jahl. La shay'a ka vetë që të ngritet dija dhe të përhapet ignoranca, xhehaleti. Dhe kjo është fakt, për shembull tash ja na jemi këtu në disa persona për shembull. Sa tjerë nuk janë të pranshëm. Ata dinë që ka për fe. Ata nuk dinë as ABC-n e fesë të këtë. Ata kanë probleme me gjërat esenciale të fesë, gjërat thelbësore. Që ndoshta do i fëmijë diku të vëllazëve i dinë shumë më mirë. Ai ka 14 vjet, s'ka haber i fëmijë diku të vëllazëve tonë të më mirë. Është fakt. Po për shkak kur të paksohet dija dhe ulemat, u shtohen problemet muslimanëve dhe u vështirësohet rrugdalja për atë probleme. Dhe s'ka kush të tregon, s'ka kush të sqaron, s'ka kush e orienton dhe udhëzon. Për atë shkak ne do të flasim sonte një ders të cilën po kemi marrë të vllazëve domethënë atë në Bruksel. Po për ata që janë domosdoshmë këtu është përsëritje, kurse për vllazërit tjerë domethënë është këshill. 20 gjëra me të cilat mbrohemi nga fitne. Çka është fitne? Fitne e ka kuptimin e gjerë. Fitne është kur gruaja për shembull bëhet shkak që ti largohesh nga namaz. Fitne është kur evladi bëhet shkak që ti ndërsohesh në Islam. Fitne është kur pasuria bëhet shkak që ti ndërsohesh në Islam. Fitne është kur nuk i ke qarta gjërat edhe vendos gabimisht. Fitne është kur nuk e zbaton një obligim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fitne është kur ti zihesh me vllahun tënd musliman për asgjë. Fitne është kur ti e nënçmon vllahun tënd pa asnjë shkak. Këto e kanë domethënë në fitnes. Fitne është kufri, fitne është shirku, fitne është bidati, fitne është xhehli, fitne është pasuria, fitne është ngrad, fitne është dunjaja, fitne është evladi, fitne shumë të gjitha këto i nënkupton domethënë termi fitne. Andaj ne sot fatkeqësisht ballafaqohemi me gjitha këto lloje të fitnes. Ballafaqohemi me shirk, me kufër, me bidate, me mëkate, me nënçmime, me dështime, me largim nga adhurimi i Allahut dhe respektimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kemi nevojë që të kemi me vete gjëra që na ndihmojnë të forcohemi në fenë Allahut subhanahu wa taala. Gjëra që na ndihmojnë të dalim nga krizat që na bijnë mbi kokë her pas here, gjëra që na tentojmë ose mundohemi të zgjohemi dhe të thjellemi. Normalisht kjo gjë nuk është e veçantë vetëm se për ne musliman, por kjo është e veçantë fatkeqësisht për anë e mbarë në botën islame, kështu që sot njerëzit gjenderi duke mos i respektuar këshillat dhe udhëzimet e ulemave të mëdhej, ata bëjnë gjeste që më shumë u sjellin ndam muslimanëve sa të vi, bile më shumë metodë vetëm se muslimanë dëmtohen as pak, jo muslimanë se ata nuk i pyesin ulemat, edhe nuk ndalen atje ku i mësojnë ulemat. Andaj ndodhit e fundit që ndodhin në botën arabe, janë treguesi më i qartë se ata nuk i respektojnë ulemat, edhe secili mendin e vet
i merr përsipër veprime dhe ndodhi, edhe me të padyshim që largohet nga rruga e dijes, edhe rruga e ulemave, edhe rruga e muslimanëve të devotshëm si që edhe rruga e selefit, edhe me të vetëm se i vëndam vetvetes edhe muslimanëve as pak nuk e domthon armikut, domethënë në asnjë aspekt. Për gjërat që na ndihmojnë domethënë dhe na mbrojnë nga shkatrimi dhe devimi total, e para është sinqeriteti në adhurim, ose adhurimi i sinqert te Allahu subhanahu wa taala. Dhe veçimi i tij me adhurim padyshim kjo është shtylla e çdo vepre. Kjo është gjeneratori i veprimeve të një njeriu. Nëse besimin e ka të shëndosh, automatikisht ka të gjallë tjera pastaj i ka të shëndosh dhe i ka të fuqishme. Nëse tauhidi i tij është në rregull, atë tauhidi automatikisht e edukon besimtarin që të respekton në bazë besimit vet atë që duhet të respekton, siç është dietari apo çera të mëdha që ai duhet të ndëgjojë atë respekton. Andaj nga besimi ne e dim se kjo që ndodh me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo që ndodh nga shkaku i mëkateve tona që na i bëjmë, dhe se Allahu xhërit e ndron gjendjen e njerëzve sikur se dëshiron ai, edhe për këtë nuk pyet la yusalu amma yafal hum yusalun. Allahu nuk pyetet për atë që e bën e ju pyetni. Domethënë, çka do Allahu bën, edhe Allahu askush nuk mund ta vënë në pyetje, se kjo është edhe gratitje për Allahu, kullu yawmin huwa fi shan. Allahu xhërit e ndron gjendjen e njerëzve dhe botës, si don ai dhe thot Allahu subhanahu wa taala ma asaba min musibatin illa bi idhnillah, gjithë kësi që vjen pi kokat e njerëzve, ajo do me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Por kjo është elementi i parë që na kuptojmë se kjo që ndodh është me caktimin e Allahut dhe me lejen e tij, andaj në këtë që Allah ka caktuar, që Allah ka dhënë ka ndonjë urtësi, edhe i kimet në një tmi që na për momentin ndoshta nuk e kuptojmë. E dyta, uniteti, bashkimi, lënia e përçarjes, lënia e divergjencave dhe kapja për litarin e Allahu xhallahu, kapja për Kur'an edhe Sunet. Kjo është obligimi i dytë i jonë, ose rrugdalja e dytë. Që na sa më shumë jemi bashkë, aq më të fuqishëm. Normalisht kur flas për bashkimin, flas dhe unitetin, flas për bashkimin dhe unitetin në litarin e Allahut, në Kur'an dhe Sunetin e vërtetë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në menhexhin ose rrugën e muslimanëve tonë të parë të devotshëm që e martohen shkurtimisht me selafus salih. Kjo është rrugdalja për çdo krizë. Kjo është domethënë jo rastisht Allahu në Kur'an ka thënë wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dhe ka thënë që të gjithë ju për litarin e Allahut. Edhe litari është domethënë simbolik e cila simbolizon nxjerrjen e ujit nga bunari dhe litari i shpëtimit i cili ku shkapet për të shpëton njeriu kur mbetet në ujë për shumë deti, ti ja hedh litarin e shpëtimit dhe me të e shpëton. Litari i Allahut është ai që e shpëton njeriu nga situatat e vështira dhe është ai i cili domethënë e nxjerr me të hërin dhe të mirën dhe dobinë që gjini domethënë në fen Allahu subhanahu wa taala. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ka bëni të gjithë pritarën Allah dhe mos u përçani, sepse përçarja e dobëson umetin. Wala tanazahu fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Mos u përçani, e dështoni, e dobësohen. Kështu Allahu përmend. E të shkon era, do të shkon fuqia, të shkon energjia dhe potenciali. Thot Allahu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Taratu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allahi wa sunnati." Wa ka plan dy gjëra pas vete, nuk do të devijoni po se kapeni po to, libri Allahut dhe suneti im, wala tafarraqa hatta yabda alayhi hawd, ata nuk do të ndohen derisa nuk vinë domethënë deri te haudhi pishini pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, kjo që ka elementi i dytë, ka kapemi të gjithë ne për litarin e Allahut subhanahu wa taala, e litari i Allahut është Kurani edhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është porosia e madhe që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aleikum sunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, 'addu 'alayha bin nawajid. Ka puni për sunetin tim, sunetin e halifëve të drejtë pas me, ka puni për të fort me dhëmball domethënë. Ta dëshim se bashkimi për Kur'an dhe Sunet është element i domosdoshëm. Na fatkeqësisht nuk e kemi këtë element për shumë sende të thjeshta, shumë sende sipërfaqësore. Dallimen mendime që nuk janë esenciale, po as nuk janë domethënë të dorës dytë, po as të dorës tretë, shumë herë mohabete thjesht private. Edhe mohabete private bëhen shumë herë shkak i përçarjes edhe ndamjes së divergjencave. Kjo padyshim është një gjendje e mirë, se gjendja na duhet të jetë sesë të eliminojmë edhe ta ndryshim. 3. Al-hirsu al-ibadati wal-amal salih. Kujdesimi për ibadetin dhe punë të mira. Pse? Se kohën e fitness
veç puna e mirë që shpëton për saj. Andaj, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali fitnan ka qita ilal mudhim. Nxitoni me punë të mira, sepse në kohën e fitnave që vijnë si errësira e natës. Nxitoni me punë të mira. Në kohën kur vijnë fitnat, errësira e fitnave sikur të nata, domethënë errësira e natës, andaj veç vepra e mirë në atë moment shpëton nga situata e vështirë, angazhimi me punë të mira. Bushja e kohës me ibadete nuk të lësh kohë ty më marr me filanin ose falanin, ai ka thonë kështu, e ky gjithë i ka thonë kështu, e ky po thotë kështu, e ky ka qendrim, e ai ka këtë menhaj, e ky ka këtë mendim, e unë kam këtë mohabete që nuk nalen asnjëherë, jo vëllai. Mirë ty me ibadete bushja kohën madhurime, biidhnillah ta të jesh shpëtuar dhe nga dhënimtar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke treguar domosdoshmë se sa është e vlefshme ibadeti kohën e fitnes. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë me një ibadet shumë të madh. Thot al-ibadatu fil harji ka hijratun ilayhi. Ibadeti kohën e fitnes, kohën e luftimeve mes muslimanëve, është domethënë si me bëj hijrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shikoni, hijrati e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është problem shumë i madh. Edhe e ka përmendur domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith e vetë për hijretin. Në këtë kohë nuk mundesh me ikë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ama nëse ke bëj ibadet dhe largu nga mosmarrveshjet e divergjencat, ti ke me puni veprës aq të mëdha si me pasur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në anën tjetër shkatën më thonë këtë. O ju musliman, kush e shef se ka mosmarrveshje mes muslimanëve, le ta bush kohën me ibadet, se ky e ka ndëgjuar fjalën time. Ky ka ndëgjuar fjalën time se kjo është ilaçi jam. Kjo është do se ke hiqë të pyet, sikur se të shpërngulet te unë. Do të sikur të kërkon azil te unë. Azil kërkues te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai që shrohet edhe kërkon azil te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ne di se ka vdekur sallallahu alaihi wasallam. Por ai padyshim se është udhëzuar në veten e duhur. Edhe dokumentet e tij sigurisht do të marrin plus, do të marrin pozitiv përgjigje. Katër, pendimi, istighfari, dhikri, duaja, këto elemente që janë të lehta në gjuhë, mirëpo kanë rëndësi të madhe në kohën e vështirë. Andaj ne duhet të shtojmë istighfar për gabimet tona që ne kemi. Sikur të thashëm në barazës, se me istighfar ilaj gjuna. Me tobe e mbushim kohën bosh. Me dhikr i afrojmë Allahut. Me dua kërkojmë për Allahut, nuk do të bëjë gjithë problemet që na i kemi. Thot Allahu subhanahu wa taala, falawla idh ja'ahum ba'suna tadarru. Pse ata kur u vin fatkeqësit për neve nuk përkullin Allahut me dua, walakin qasat qulubum mirpo, atyre u ju ngurtësuan zemrat, o zëjit lahum shejtanu ma kanu ya'malun, dhe shejtani u zbukuroi veprat që ata i veprojnë. Domethënë, shikoni, pyetje, pse ata kur u erdhi fatkeqësia nuk i lutën Allahut për përpullje? Po çfarë ndodhi me ta? Ata ju ngurtua zemra edhe nuk bën dua, dhe shejtani u zbukuroi veprat që ata i bën. Thot Aliu radhiyallahu anhu, ma nazala bil bala'un illa bi dhanbin wala rufi illa bi tawbah. Çdo bela që vjen nga shkaku i mëkateve. Edhe ajo bela nuk ngritet përveç se me tawbë. Shikoni çfarë metodologjie kanë përdorur muslimanët e parë në eliminimin e krizave dhe fatkeqësive. Mëkati është shkak i krizës, i shkak i problemit, shkak i fatkeqësisë. Mëkati. Si ngritet ai krizë, ai fatkeqësi, ai musibet, ai fitnë me tawbë. Andaj kjo është metodologjia e Kuranit dhe sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që gabimin dhe fajin mos e kërkon te tjetri, kërkon te vetë jute. Te keni hoz ku ti thuish njëri ti ki fajin, një kish kaje ki drejtuar dhe tre ka vetvetja. Aty ti vota tre vetë se do të ke fajin. Andaj kjo është kuptim figurativ se ti ki fajin edhe kur mendon se ti ka fajin. Andaj li fajin te vetvetja jute. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, për muslimanët habiten dhe çuditen pse e humbën betejën e Uhudit. Awalamma asabakum musibatu qad usitum mithlaiha min qabl, dhe ju ndodhi fatkeqësia e cila edhe më nuk i ndodh gjashtë me të, kultum anna hadha huwa thad, nga erdhi kjo musliman tash dështuan luftën e humbën edhe befasum, si ka musliman me pejgamberin e Islam, në Islam, në tauhid, në sunnet, në hak,
me u betejë për mushrikëve, pejgamberi kjo, që si ndodhi kjo punë kështu? Befason, shumë thjesht të tha Allahu subhanahu wa taala. Kul huwa min indi anfusikum. Ajo për juve është. Se s'është për Allahit. As për pejgamberin sallallahu, as për Islamin, as për hakit, as për sunetin. Thuaj, kul huwa min indi anfusikum. Thuaj, ajo është nga vetë ju. Ju që ka dorë dështimit, po a është ashtu? A është ashtu? Ashtu është. Ata thyen urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ata e sollën dështimin, nuk ka vetëm Allahu dështimin, edhe që e zbatojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj unë vazhdimisht e potencoj këtë rregull. Ne muslimanët, kushdo që është i thjeshtë, hoç, udhëheqës, xhamal, kur dështojmë projektet tona, vendavetin tonë, mos t'i ofendojmë tjerë, mos t'i shajmë tjerë, mos t'i akuzojmë tjerë, vetë. Se cili e din hallin e vetë, e din gjendjen e vetë, e din gabimin e vetë, ti vetëm. Se me paskon t'i pak më i aftë, ndryshe e kështë pru si takën. Po ka munafika, vazhdimisht ka pas, por ti dush edhe munafikat me ditë musil. Po ka interesi, po t'i ramata dush me, ditë me manovru. Po ka pengesa, po ato ti dush me i te i kaluar. Nëse si din mësohesh, pyet, konsultohesh. Andaj, kjo është me mbledhje element, problemi musliman në botë pastaj. Armiku, po na në çmon, po na shkel, po na okupon, po na uzurpon, po na vret, po na mbyt, po na merr, po na... Këtë kjo është problem. Po pse ndodh kjo? Pse ai është më i mirë? Apo pse na i na më të këshirë? Pse na i mi të këshirë? Andaj përmisoj e vetën, bën tokë, bën istighfar, bën lutje, bën dua, bën dhikr. Forcoj e vetën se mëkatet i bim belat, tobet i largojnë belat. 5. Rëndësia e njohjes së fesë, së dijes së fesë. Rëndësia e njohjes së principeve të fesë. Rëndësia e njohjes së rregullave të besimit të ehli sunnetit. Menhegjit të selefit, kjo është në element të mosdoshme që fatkeqësisht mungojnë, na nuk i dimë në mungesë të dijes së tyre, na domethënë veprojmë dhe tregojmë sikurse me qenë mjegulla, futuar. Nuk dinë se çka është hak e çka është batil, çka është shëndosh, çka nuk është shëndosh, çka është e mirë, çka nuk është e mirë, çka është e saktë, çka është gabim. Pse? Nuk kemi dije. Andaj dija është rrugdale. Allahu subhanahu wa taala ka treguar në surën Tauba: "Falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifa yatafaqahu fi ad-din wa yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahtadun." Shikoni këtë ajet në surën Tauba. Ajo në surën Tauba flet për jihad. Edhe kohën e luftës, Allahu subhanahu wa taala po të kishte nga çdo grup një grup tjetër, i cili do të shkonin për ta mësuar fenë Allahu subhanahu wa taala. Që kur të kthehen te populli vet, do të rrekin varitin nga gabimi që ata i bëjnë. Kohën e luftës do të jo gjithë do të shkojnë në luftë. Po një grup edhe kur është duke luftuar umeti, do të shkojnë mësuar fenë. Se kush e tregon atij umeti se kjo luftë, kjo është farz e kjo është haram, kjo është halal dhe kjo është haram. Kush e tregon? A që ka dije? Muslimanët se luftojnë, edhe s'kan dije, nuk dinë vetë galimetin. Nuk dinë po dallim mes galimetit dhe fejit, asaj që është luftu, fitu me luftë dhe asaj që është fitu pushtu pa luftë. Nuk dinë se si me da, nuk dinë se çfarë me bëmë rrobneshat. A me i marr, a me i prek, a mos me i prek, a me i përdor, a mos me i përdor, nuk dinë. Andaj dija është ajo që ta rregullon edhe organizon domethënë edhe gjallë, në kohën e gjallë, kur njerëzit domethënë kanë një qëllim shumë të madh, edhe atëherë në bazë dikush që e mëson fenë Allahu subhanahu wa taala. E tash është obligim joni kolektiv i gjithë muslimanëve për më ulau para Zotit me kriju kuadër të mjaftueshëm për davet. Në mungesë të kuadrit gjithë na kemi përgjegjësi pse nuk përhapet feja Allahu subhanahu wa taala. Edhe normalisht aq sa më shumë përhapet dija në mesin e muslimanëve, aq më të lehtë e kanë muslimanët të gjethin problemet. Edhe unë tregoj fillim domthon sa ditë flasë për problemin e ngritjes së dijes. Do thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se min ashat as-sa'a an yurfa al-ilmu wa yadhhar al-jahl fa shaka wa ashta përhapet domthon ignoranca të ngritet dija. 6. Po ski dija. Rri afër dietarit. Sillu rreth ulemave, merri fetvat e tij, merri qëndimet e tij. S'keni nevojë të vetëm ndërtu këtë qëndime tuaja, problemet delikate, të paqarta.
problemet madhore të umetit islam. Për cilën varet do të jemi apo nuk do të jetë umeti islam. Andaj rrotulloret ulemave të vërtetë, sinqertë, që veprojnë me dinën e tyre, që ka dhënë shembull muslimanëve dhe historisë për sinqeritetin e tyre. Shikoni sa bukur Allahu subhanahu wa taala i mëson muslimanët në kohën delikate. Problematikën t'i thënë Allahu subhanahu. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Falawla idh ja'ahum amrun min al-khawf aw al-amn." فلولا إذ جاءهم الأمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. Pse ndodh? Që kur muslimanëve u godet në një problem që ka të bënë me sigurinë ose me frikën, ata e përhapin dhe bëjnë domethënë dezinformata dhe luftë speciale të informatave. Edhe tash fatkeqësisht kjo mundësi është shumë shtu. Për shembull interneti kërshbon. Sa lajmet pa sigurta, pa vërtetë plason habitesh. Edhe këtë musliman me zveti e hanë forën edhe ja shpëndojnë vahut vetë që kam një haber interesant për ty, a i tjetër kam një haber interesant për ty, a i tjetër kërë është rrotullor daimi, domthonjë as pak i verifikum, as pak i shëndosh. Edhe flet për situata shumë delikate, problematike, që kanë bërë me sigurinë apo me frikën. Ata dy elemente që Allahu va garantoi muslimanëve marrën Islamin. Andaj u tregoi Qurayshitëve, li ilahi Quraysh, ilafihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Andaj Allahu e shtolli surën Al-Quraysh e gazuoi Quraysh që bëi treki verës së ditës. A'budu rabb hadha al-bayt. Adhurojmë Zotin e kësaj shtëpie. I cili at'amahum min ju', ishte kërsh. Allah e boni Mekën tokën më shtrenjtë rrugë toksor. Edhe u siguroi muslimanëve të mohon ushqim. Wa amanu min khawf dhe u dha siguri. Dhe e boni Mekën belen amina, vend sigur. Mirë po fatkeqësisht disa mendjelet atë vend që Allah e bën sigur shkojnë të destabilizojnë. Pse? Se as kanë dije, as nuk pisin ulema. As kanë dije, as nuk pisin ulema. Andaj kjo që ka dhunti që Allah ka dhënë muslimanëve, me dhënë siguri dhe mos kenë frikë. Kjo është qëllimi i mëkëmësisë. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum walladhina yubaddilun ba'da khawfin amna. Që me fe dhe shariat pas frikës dhe siguria do për qëllimeve të shariatit është që të instalon siguri dhe rahati më një shoqëri. Kjo është qëllim global i shariatit, qëllim global. Andaj nuk duhet na vetë me duhet tona të dëmtojmë dhe të cenojmë këtë qëllim global që e ka posë shariati islam. Para se me ditë bolla dhe s'ka rëndësia sigurisë dhe rendit. Sigurisë dhe rendit. Islami e ka ditë dhe ka tregu se dhunti. Andaj, këto probleme delikate që kanë bëjnë me sigurinë dhe rendin. Kur ndodhin muslimani, çka duhet me bëjnë? Nuk duhet me i përhap hanën banë, pa i filtru mirë, pa i përpunu mirë. Po çka duhet me bëjnë? Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه. Këto mesele duhet me akthi me referu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose për gjetësve, këtë rast dietarëve. Se vazhdimi ai لعلمه الذين يستنبطونه منه. Se dietarët do të dinë me nxjerr konkluza dhe mësime dhe përfitime që nuk mund të jeri thjesht me nxjerr ato. Dhe do të jep rrugdale, do të jep domethënë zgjidhje dhe përgjigje në atë formë që ti as ëndër nuk e mund me pa. Andaj nga kjo mos mendon dikush për muslimanëve të ri se fetvat e ulemave të vjetër janë fetva pasive, janë fetva pa emocione, janë fetva pa entuziazëm, se ato janë të matuna, janë shoshituna, janë stabile, janë sigurta, janë lartëpamse, janë vizionare, janë sakta dhe të shëndosha, se ajo e ka mësu përvojë. Ai përveç dijes ka me vetja dhe ilm edhe përvojën, ku që këtë mbledh edhe dija dhe përvoja, bëhet alimi alim, e cili vëret një fjalë që ty sot duket është gabim, e shef pas 10 viteve se ka qenë e saktë. Kjo është vizioni ose vizionarizmi që i vjen ulemave të thelluar në dije dhe me përvojë të madhe. Andaj tha Allahu la'alimahu alladhina yastanbituna min.
Do të mësonin ata, do të tregonin në zgjedhjen ose do të kuptonin mirë ata që domethënë I ka veçuar Allahu në me dituri. Pastaj, qëndrimi pas problemave të mbron nga devijimi, se fitnet ku të vinë, njeri devijan. Nuk din si të orientohen. Andaj qëndrimi pas problemave të përforcon, thot Ibn Qayyim rahimahullah. Çdo që neve na vinin fitnet, ai ju dini shumë se Ibn Taymija rahimahullah ka bërë shumë armiq. Për esharitëve, për sufive, për ekstremistëve me dhëbor ka bërë armiq. Që e kanë shmizu situatën e disa fetvajve të ti dhe e kanë spionu të mbrejtit dhe të pushtetit. Edhe ata normalisht I kanë burgosë. Gjithashtu kloni Ibn Taymis ka pas probleme se ka luftu me tatarët, me mongolët. Probleme. Mu për këtë ka thot Ibn Qayyim rahimahullahu taala, se kone vështirë, ku kishim në krizat, çka ndodh keme ne? Shkonim, domethënë, te Ibn Taymija rahimahullahu taala, thot kunna idha shtadda bina al-khawf, kur neve na ushtoi ke frika, wa sa'at bina adh-dhunun, dhe filloni me ardh mendime të këqija, wa dhaqat alayna al-ardu bima rahubat, dhe na ngushtoi toka, ataynahu vinin taj, fema huwa illa an narah, e kur e shihim atë, çka ndodh me neve? Edhe kur dëgjoni fjalën e tij, ndryshohej që për një herë, na ikë gjithë ajo trishtim dhe frikë që vjen në zemrën tonë. Kur të rish me ulema, shtot imani, forcohet bindja, stabilizohesh dhe sigurohesh. Andaj, kjo është roli ulemave në gjësimin e muslimanëve. 7. Kapja për imamin dhe xhamatin e muslimanëve, do të thonë kapja për halifën dhe shtetin e muslimanëve. Atë kur ekziston. Thot Hudhayfa ibn Yaman radiyallahu anhu, كان الناس يسألون النبي صلى الله عليه وسلم عن الخير فكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Njerëzit e pyetën pejgamberin alayhis salam për xhejr, e unë e pyeta për shar. Se njeri vetë për të mirë, unë vetë për të këqija. Pse? Nga frika që mos të takojnë ato të këqija, mos bjuen ato të këqija. Pastaj do të pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah. Ishin në xhailiet edhe në keqe, e në shodhe Allahu këtë khejr. Pas këti khejr edhe të këtë keqe, tha për jamëzër po. E pas këtë keqe edhe të këtë khejr, tha po, mirë po të do të këtë shqipla, do të këtë njolla, do të këtë zbrastire probleme. Tha, qka është ajo, do më thonë, njolla, ose ajo shqipla, ose ajo zbrastire? Tha, komun, jehdune bi gajri hedji, njerëz që udhëzohen me udhëzime tjera, përveç udhëzimit tjera. Ta'rifu minhum wa tunkir. Disa gjëra ua pranon se janë sakta, e disa të mohon. I thash, ja Rasulullah, pas kësaj mirës ato të keqe, tha po. Do të ketë thirrës që thrasin e dyert e xhenemit. Flasin me gjuhën tonë dhe janë nga lëkura jonë. Ata që do të përgjigjen, do të hedhin në xhenem. I thash, ja Rasulullah, çka më urdhnon nëse unë e takoj atë kohë? Çka do të bëj? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka për xhamatin dhe imamin e muslimanëve. I thash, ja Rasulullah, por nëse aty s'ka as xhamat, as imam, atë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, largohu nga të gjitha ato fraksione, edhe nëse të kushton që të kapësh me dhëmball për rënien e drunit, e kështu që ndërsa të vjen te. Do kjo është kapja për imamin dhe xhamatin. Po s'ka imam dhe xhamat, largohu prej fraksioneve që s'kan lidhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Izolohu për ty që mos devijosh e të përgjigjesh kujt atymi që thrasin në xhenem. Pra, 8 se meselet janë gjata, edhe nuk kemi në kohë shumë, do më thonë për me i sharu detarisht një nga një, po kjo hadith është në Bukhari dhe Muslim, është hadith shumë i rëndësishëm që ka nevojë të bëhet ders mbi të. 8 Realizimi i principit të vëllëzërisë në Islam. Principi i vëllëzërisë është princip shumë i rëndësishëm. Allahu me te na ka dhënë, innamal mu'minun ikhwa. Me të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Fa aslihu dhata bainihim dhe pajtoi mes tyre të ata në musliman veshë. Pozita e vëllëzërisë është pozitë më thonë që në bazë të Islamit bëhemi vëllezër me dikaj që se kemi nga gjaku dhe nona dhe bëhemi armiq me tjetër që kemi nga gjaku dhe nona. Andaj Allahu ka thënë la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yu'aduna min hada Allah wa rasulihi. Nuk mund qesh
besimtar popull që beson në Allahun dhe në ahiretin, ta don atë që armiqson Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Walau kan aba'hum, edhe janë baballat të tyre, au abna'hum, ose djemt të tyre, ose vëllezërit, ose familja, e këtyre ulaike kataba Allahu fi qulubihim iman. Këtyre Allahu ka shkruar imanin në zemrat e tyre. Imani që ka, kur ti armiqson atë zafër me tanë, se ai nuk është besimtar. Edhe është armik i besimit, edhe vepron kundër besimit tanë. Në kohën e sprova, besimtarët do të kohë me vllahun e vet musliman. Ta ndihmon dhe të të mirën, sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi al-khair. So është besimtar aq që nuk e do vllahut, aq që do vetes. A do vetes mirën, do edhe vllahu tanë. A do vetes khairin, do edhe vllahu tanë khairin. A do suksesin vetes, do edhe vllahu tanë. Nga ndimit, do edhe vllahu. Fitore, do edhe vllahu tanë. Gjatë mirë, do edhe vllahu tanë. Kjo është edukata e muslimanit. Gjatë ftoftësia, butësia, në kohën e fitness i japin njeriut urtësi. Që ti kupton në thellësi problemet. Gjatë ftoftësia, urtësia i ndihmojnë besimtarët që ti kupton në thellësi dhe problemet. Vetë shpëton që duke mos ra në to. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma kana rifqu fi shay'in illa zana, wa ma nuzi'a an shay'in illa shana." Çdo kund ku është butësia, ajo gjë është e bukur. Dhe çdo kund nga e cila largohet butësia, ajo gjë është e shëmtuar. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Al-munbad la ardan qat'a wa la dhahran qat'a." Ai që e ka devën edhe e nxiton për te mundësive që i ka. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "As nuk arrin destinacionin e caktuar, as korrizin e vetë." Do ja thë korrizin devës, edhe nuk mri ku duhet të shkojë. E keni pa dikush kur jeton me vetur. Se mos nuk jeton atje. Po edhe këtu ka probleme të tjera. Ai jeton me vetur, edhe tu nuk e shef gropën, edhe i bën rrota në grop, edhe i shpil gumave, edhe 2 sa tjera sa nxjerr gumën në tjetër, bëmi skerë zero, rregulloj ose çka është më e keqe, bën karterit, edhe bllokohet vetura, edhe nuk mundesh me rregull. Po nxiton, po mundohesh me mrit para kohë, nuk mundesh me mrit. Ai që nxiton, as nuk arrin ku duhet me shkuë, as vetura jetë tamam, vetura i bllokohet. Edhe nuk arrin vendin e tokut. Ose këtu me vozit më shpejt, domethënë, vetëm kur caktuar me shpejtësia, ti nxiton me shku më shpejt, mirë po, del policia të natë edhe ta merr lejen, edhe 2-3 orë ti duhesh me nejt, me pyet dikush marrë vetë marrë se sfidet me vozit, se ke të kaluar normën domethënë me të kuçë kështu më radh. Po kjo është el-munbad la ardan qat'a wala dhahran qat'a. Ai që nxiton domethënë pa nevojë, as nuk arrin ku duhet, as vetura nuk i mbetet tamam. Andaj, çto ndodh fatkeqësisht me musliman. Nxitoj pa nevojë, edhe atë ku duhet, edhe atë ku s'duhet, edhe jetën askon pastaj. As nuk vjen ku duhet, as nuk kanë pastaj çka munis për ditë në rrugë. Durimi padyshim që është elementi i domosdoshëm, se pa durim nuk ka shpëtim. Pa durim nuk ka fitore, inma an-nasru ma sabr, me vetë fitore vjen me durimin e fatkeqësisë dhe musibetet. Durimi na duhet neve shumë, më rëndësi është sikur që ka thënë Allahu se do të sprovoj me shumë sene, sikur të përmendëm pak më radh, po bashkë sabir për të dërmuar të lëvime idha asabatu musibatu kur vjen fatkeqësia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna min waraikum ayyamus sabr. Pas juve ka ditë sabri. Domthonjë çka? Boni gati që ditët që vijnë vetë sabri shpëton. Janë ditë e sabrit, se mos ke sabër nuk shpëton. Pas juve vijnë ditë e sabrit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "El-qabid ala dinihi kal-qabid ala jabal." A ditë ai që ka për fe, është sikur ai që ka për gacë. Është vështirë. A mundesh me gacë, është vështirë. Unë kam treguar domethënë këtë hadith dy aspekte. Një është kjo vështirësia e me marr gacën dorë, dhe dyta me të pa dikush të e marr një gacë dorë, shkak që budalla. Për më gacën dorë të pas mashën. Do të bëjmë budalla, sot që gjalleri. Nëse më shkruaj vetë kanë xhamin. Kjo është kuptimi tjetër alegorik i hadithit. Kozën çmendur njerëzit të kanë gacën. Sot të aslimin çka më ka po xhuji, çka po duhet. Xhuji po që kjo është për mua diamant. Që ti po shef gacë. Mirë po shpëllimi është shumë i madh. Ta të kesh shpëllim sa 50 njerëz. Të ja Rasulullah sa 50 njerëz, për neva për atyve, sa 50 për juve. Subhanallah. Wallahi unë mendoj se pas hadith këtë për çka ti, Allah mjafton për neve myshme. Sot ti e fal një namaz, e kisë sa 50 sahabë që kanë falë namaz. Subhanallah.
E të një sunet, ki se vave sa 50 sahabe që kanë sotuar sunet. E po gjitha vetë, ki se vave sa 50 sahabe, subhanallah. Masëne, për taca, dhe mbela, andaj ka thonë pejgamberi, lëura ejtu ikhwan. Ti ka që pa vllazët e mindën janë. Sahabët e njerës të la, po shka imi në? A nuk imi në vllazët e të, ja, ata, ju e një shokët e mi. Vllazët e mi janë ata, që do të vinë pas meje, do të më besojnë, a nuk të më shohin. Privilegj. Privilegj. E je vllai i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka dallu. Edhe tash ne priton me zbatusurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Priton me durue në luftimin e bidateve, që janë dëshmani i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj alhamdulillah mysh dhe lloja për ne si besimtarë të kohës të vështira janë këto argumente. 11 myshja e madhe për ardhmërinë e Islamit dhe të muslimanëve, se ka shumë argumente, ajete dhe hadithe që tregojnë se Islamit i takon ardhmëria. Do ardhmëria është e garantuar për Islamin. Nuk ka ku shkon. Le të bëjnë komplote, le të bëjnë kurtha, le të bëjnë domethënë lufta, le të përgatiten, le të kenë armatime, le të kenë krejt. Unë jam i bindur, ashtu sikur sa jam i bindur se Allah është një, se fitore është për Islamin. Andaj nuk kam unë problem. Andaj nuk kam nevojë të nxitoj, po gjithashtu nuk kam nevojë të jem dëmber. Nuk kam nevojë të shkoj teqe edhe të shërgohem e të presun e Mehdiun në vend e masjidit situatë. Ja. Unë duhet me dhon kontributin tim. Mundi. Mirë po, e di që Islamit i takon ardhmëria, ashtu sikur se e di se Allahu është një. Thot Allahu subhanahu wa taala. Tregon se kush më së vështiri pritë atëherë fitoren edhe ngallime. Hatta idha stayasa rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanunajji man nasha. Derisa e humbë shpresën pejgamberët. E humbë shpresën pejgamberët. Edhe menduan se u përgjithështru premtimi. Allahu ka dhënë premtim pejgamberëve se do të fitojnë prit, vutje, të lashe, probleme, kriza, fatkeqësi, edhe çka filluan me humb shpresën. Mu demoralizu. Me mendu se premtimet boshe. Atëra ja'ahum nasruna, ndihmë dhe fitore. Për në që me në sha edhe shprema që dhe të thajnë, arab një fjallë ka shumë bukur. Kur është mas terit, bëhet sabaj. Në mas të nëse këtu, s'ka terë. Ama të ne, kur është mas teri, bëhet sabaj. Se këni ba, para sabaj të është teri ma i madhë. E kur është mas teri, atërë bëhet sabaj. Kur është mas shtiri, këtë të ndihmën Allahu subhanahu ta, a nuk harojmë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Le yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-nahar. Do të arrijë kjo fe ajo ku arrin dita dhe nata. Pastaj wala yatruku Allahu bayta madrin wala wabar. Allahu nuk do të lënë shtëpi nga guri apo nga çadra. Nëse nuk do të shkojë këtë fe. Illa adkhala Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin aw bidhilli dalil, izzan yu'izzu Allahu bil-islam wa dhillan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Dhe me kënaqësinë e kënarit dhe me poshësimin e të poshrit, do të jetë kënar ai që ka mësuar këtë Islam, edhe do të poshësohet ai që ka më refuzuar këtë Islam. 12 gjëra do të shkojmë në fund. Nuk do të shkojmë fillim, se fillim është vështirë, ama fundi është i mirë. Edhe ti kur je fillim punë, e ke vështirë për rezistu orarit të punës, disiplinës të punës, vështirësisë të punës, që punon 10 vjet që punon hiç. A do të se voni merr 2000 euro, o edhe kjo puna e dinit, është fillim vështirë, ama ti me fitu xhenetin, alhamdulillah. Ja vlen punojmë. Adaj, hadithi i Ebu Hurajrës sallallahu alaihi wasallam ka mësuar, i kam kujdes 2 erë me dije nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njërën e kam zbraz, e kam tregu, e tjetër se kam tregu. Do pse? Se më pas treguar kishku koka. Pse? Pse u kishte folë muslimanëve gjëra që nuk i kuptojnë. Nga fitnë që ka ndodhur pastaj. Edhe do ta kishte akuzuar për shpifje ose për trazira. Andaj ka hesht, i ka anduar me fundin. I ka hesht. Se po ti ishte thonë,
Kjo hadith e ka edhe kuptimin e vlerës së fikut ndave. A duhet çdo që ti e din ta thush? Apo duhet bëj dallim se ku çka i thu? Se për dikant disa informata janë fitne. Janë të paqarta, janë problematike. Hadithu an-nas bima ya'rifun. Folin njerëzit gjëra që i din, e turiduna an yukadhibu Allah wa rasulahu. A doni që ata ta përgjigjen Allah dhe pejgamberin? Po diku ti vish mohabet e rënda edhe t'ja be kësaj të mundë të çka po bëjmë. Po edhe se ka thonë si besoj kësaj. Kjo shkupot. Po na ne na ka ndodhur kjo shumë. Na do i fol babas tonë, i fol nanës tonë, i fol vllajit tonë, do mesele të rënda. Ka edhe se din ABC-n e vezë, A, B, u dispe, ti ka zonë mesele të rënda të tjera, kjo s'ka. Po edhe se ka thonë ose pranë. Se faktikisht ti vetë po e bën fitnë edhe për shtrenjtë po kupton. Andaj, folin njerëzit gjëra që ti kuptojnë gjë datë nga datë një pas një. Largimi nga fitneja, nga vetë e fitnes dhe pjesëmarrja në fitne. Që do mund të jesh pasiv në fitne, mund të jesh aktiv. Kjo është situata e muslimanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folur për fitnen, domthonë fitnen në kuptimin e luftimeve që kanë ndodhur mes muslimanëve, po edhe divergjenca dhe dallime dhe përçarje. Çka thotë ai që është ulur, është më i mirë se ai që ecë. Ai që ecë është më i mirë se ai që vrapon. Sa ma larg fitness je më i mirë. Unë shumë edhe kam vënë shembull për fitnën, se fitnja i ngjan zjarrin. Nëse ai hedh druun zjarr, edhe ti hedh druun zjarr. Ai thot një fjalë, edhe ti thon një fjalë. Ai e bën një mohabet, edhe ti e bën një mohabet. Ai dha një përgjigje, edhe ti e një përgjigje. A fiket dunia e fitnë? Se ti be mbush, ai po gëzohet, ti be material edhe be ona. Mirë, ai fol ti hesh. Ai e përgjigje ti nuk e përgjigje. Ai je çdo nuk e. Ti do të nuk mund ta fikësh spaku e pakson. Spaku e pakson. Njëri i vllahu ja thash këtë rast. Tha unë tha, jo që nuk ishte drum, po tha i hedhi ujë e fikë. Thash, o vllahu jam, ti e din se shumë herë të duhet me fikë ka edhe më shumë zgjatje. A di se oksigjeni, do uji, përbot për oksigjen edhe hidrogen, edhe zjarët e mëdhej, ato veç që ndihmojnë mëdhejës nuk e fikin. A në rrasisht bocat nuk janë me ujë, po janë me atë landën speciale për me fikë zjarën. Problemi se ti mendon që për fikë me ujë, ama ti po e kallë më shumë. Andaj mas mirë është hiç mos më pjesë. Mos shtikur i thënë. Hiç, izolohu për sa këtë. 4 muaj, kujdes nga munafikat. Munafikat kjo është domethënë situatë shumë e volishme për ata. Ata kanë qep me peshku kur është trubull. Se peshku kur është trubull, mas mirë ja, domethënë grevi. Mas mirë. Që kur bëhet trubull, e fitnë është trubullsi. Munafikat bëjnë darsa. Edhe bëjnë fitnë edhe ikin. Në ditë këtë dupo ma vetë në kalzova se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fitneja akuze për Aisha radhiyallahu anha. E ditë çka bëu Abdullah ibn Ubay se është mjeshtër i munafikëve. Kur ka mbet Aisha radhiyallahu anha, kur ka dalë nga çadra e saj për të kryer nevojën, edhe është lëviz. Karavani nuk e ka ndërtuar se nuk është çadër ndër. Se lehtë e vogël radhiyallahu anha. Nona jon, e ndershme e pastër. Edhe kur kthehet me vetë nuk është. Edhe normalisht pejgamberi ka pas zakonisht që ushtari i fundit on ta përcjell karavanin, a mos ka harruar diku diçka. Edhe ku e shef, domethënë nënën ton Aisha radhiyallahu anha, ai e çon lejon e ul edhe largohet. Edhe i Aisha dhe vin. Çka do të shkruaj si këto fitnë? Abdullah ibn Ubay ibn mjesht. Do të një buri i huaj, edhe një gruaja e huaja, shkëtir, çka mund të bëjmë? Ai thotë një buri huaj dhe një gruaja e huaj, shkëtir. Problem bëhet pak po dyshej. Kur që s'ka thonë më shumë se kjo e. Edhe shumë e ndodhë kjo në mosmarrëveshjet tona. Abe filoni e bashkë me një vend aman, më duket se ajo pjesëmarrja ti na të bën kanë ai domethënie. Filoni e thanë një fjalë, po sikur se e kishte për qëllim dikan. E ka e ta shtyt me të tëna, atë, tjetri, ai treti. Kjo është domethënë trubullirat i komenojnë munafikat. Andaj Allahu thot subhanahu wa ta'ala: "Law kharaju fikum
me pas ardhur munafikat me ju luft, ma zadukum illa khabala. Ata vese vakishin problematizuar situatën, vakishin komplikuar situatën. Wala awdaw khilalakum edhe do të ishin mundur në përmes juve me bë trazira. Yabghunakum alfitna. Ata do të bëjnë fitnë me juve, wa fikum sama'una lahum ash problemi. Se në mesin e juve ka që njerëzit që i ngojnë ata. Ka mes juve njerëz që i ngojnë ata. Wallahu alimun bi zalimin, Allahu i din shumë mirë sonçar. Pasmaj. Ulu para Zotit, përkullu para Zotit, bën dua. O Zot, mbrojmë nga fitnave. Kjo është sunet. E bëjmë dua në namaz. Për fitnë të ndryshme. O Zot, andaj Allahumma na'udhu billahi min al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Kërkoj thënë Allahu nga fitnat, ato që i dim ato që i dim. Edhe dhum namaz, o Zot, ruajmë nga fitna e jetës dhe vdekjes, nga fitna e varrit, nga fitna e besimit të xhamit. I thuhet, o Zot, ruajmë se nuk mund na vet me andë duaja, padyshim është element që ti më thot, te dua që ka bërë pejgamberi Allahumma inni as'aluka fil khairat. O Zot, lutem ty që të bëj punë mira, wa tark al-munkarat ila tashiyal, wa hubb al-masakin tu fuqarat, wa an takfira li bi farj, wa tarhamani ma mashrash, wa tatuba li ma bash tawba qabul, wa in aradta bi ibadatika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Ai nëse don me i bë fitnë rrugë me mua, merr te ti pa bë fitnë. Merr shpiti më mesin me rrugë. Don qëllimi i fitnës këtas, është fitnë e kufrit, fitnë e bidatit, fitnë e shirkut të mëdha. O Zot, se të me i bëhë fitnë njerëzit, mua merrem e shpëton prej fitnës. 16 padyshim ekonomia në jetë. Ikja nga luksozi, jeta mesatare është për elemente që e bën njërin nga fitnë, se padyshim se ku ka luksoz, ka fitnë. Se njeri s'lodhë, gjithë ditën rrinë, socialin e ka të siguru, kerin e ka, a s'lodhët me punuan. Davet me punu këpan, a të shka të të banë? Do të miret me mua dhe me ty. Po tjetër s'ka. Filoni, faloni, kjo fjallë, ajo fjallë, ma bejt e po. Andaj, luksozi, pa dëshim të është element shumë i rrezikshëm i cili, do më thonë, sjell probleme në mesin e njerëzve. 17 studimi i ajeteve dhe sqarimeve dhe këshillave që i ndihmojnë besimtarit në ia forcu zemrën në kohën e krizave. Allahu subhanahu wa taala ka treguar për shumë raste. Raste pejgamberëve. Probleme dhe të rrashtë që kanë pasur ata. Pse? Që më forcu zemrën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thonë: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul." Na të tregojmë ty lajmet e tregimeve të pejgamberëve. Pse? Ma nuthabbitu bihi fu'adak. Me të cilat ta forcojmë ty zemrën tonë. Wa ja'aka fi hadhihi al-haqq an tulqa haqq wa maw'idha dhe këshill, wa dhikra dhe përkujtim për kapë besimtar. Pra pejgamberi ka thënë, andaj lexoj, analizoj situatën që ti kesh i përgatitur për atë se 18 ke bindje të madhe në Allahun subhanahu wa taala. Dhe je optimist se bindjen në Allahun dhe optimizmi të krijojnë qetësi në zemër edhe shoqëri. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin." O besimtar, kur të vjen mëkatar me ndërlej, vërtetoni. Pse përpyesja, nëse nuk e vërtet në çka do, akuzon dikam pa fajë, vallahi. Ma se bosh pishman po sos, duhet të fjala. Ai fjalë voni fitën, 200 metra u rasën atë fitnë. Mos e çka? Po më vjen Allah se s'ka e vërtet, si shkon e vërtet. Ma 200 metra kanë të umit, ti tash me Allah me një Allah do të më la. Andaj vërtetoje situatën se mos i bësh dikush zarar pa e merituar. Nëmoj largon nga emocionet e tepruara. Edhe analizoj mirë ai tjetër. Emocionet boshe nuk janë dobishme për ne muslimanë. Ata janë dëmshme. Na kemi nevojë për energji, për entuziazëm të disiplinuar, i cili është i rregulluar me rregullatorin e shariatit. Jo entuziazëm dhe emocione boshe do pa organizuara dhe pa rregulluara, se ata shkaktojnë dëm që shkaktojnë dobi. 20
besimin ka dhirë në Allahu subhanahu wa taala dhe se Allahu, domethënë, i ka njerëzit në dorën e vet, i ndron si do ai zemrat e njerëzve, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, na çështë ne kemi caktuar me masë caktuar, atë çka do, është qadari Allah. Edhe na kur kemi këtë besim në vete, dimë se si të sillim ndaj caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe thot Allahu subhanahu wa taala, "Kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana, huwa maulana, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun." Thuaj se nuk na vëdet asgjë por atë që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Andaj Allahu është miku jon dhe Allahu i mbështet besimtarët. Dije ajo që të ka godit ka pas me të ik. Dhe ajo që të ka huq ka pas me godit, kjo është besimi muslimanit. Andaj besimin ka dhënë ja lehtëson muslimanit edhe normalisht ja adapton ose e përgatit që të kalojë këto në mënyrën më të butë dhe më të mirë. 21 urdhërimi të mirë dhe ndalimi nga keqja është mbrojtja nga fitna. Do a shërton të përgatit Allah, kefi Allah. Mos më njëri na përgoj. Kur të vjen fuj në sy. Këshillojnë se ama kështu, ose ti vetëm, ordnoja mos me marr pjesë. Ndaloj nga e keqja. Allahu subhanahu wa taala, "Wa ma kana rabbuka liyuhlika al-qura bi dhulmin wa ahluha muslihun." Shikoni çfarë fuqie shpresë në Kur'an. Allahu nuk e shkatron në vend banim kur popullat i vetëm bëjnë zullum. Nëse në mes të tyre ka bulla të mirë. S'ka thonë. Ka thonë, nëse në mes të tyre ka përmirësues. Njerëz që janë të mirë dhe tjerët i përmirësojnë. Se ka thënë, "O ma kana rabbuka liyuhlika al-qura bi dhulmin wa ahluha salihun." S'ka thonë kështu. Wa ahluha muslihun. Do ti ke nevojë me i përmirësuar tjerët nëse do të mungojnë nga dënimi i Allahut i cili ka bërë gjë. Urdhno të mirë, ndalon nga e keqja. Kujton njerëz, jep nasihat, këshillon, thirr rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Me këtë mbrojnë nga dënimi. E mbron vetën dhe i mbron tjerë. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Inna an-nasa idha ra'u al-munkara falam yughayyiruhu, awshaka Allahu an yu'ammimahum bi iqabil indihim." Nëse njerëzit i shohin të këqijat edhe nuk të lëviz ka as pak zemrën e tij, mendjen e tij. E shoh keqen edhe sikur se mos më ka. Nëse njerëzit e shohin të keqen dhe nuk e ndryshojnë atë, a me dorë, a me gjuhë, a me zemër, sikur se dini kategoritë e ndryshimit të keqes. Atëherë kanë frikë të pejgamberit se së shpejti Allahu të gjithë ata kanë i kapluar me dënim të tij. Domethënë ti ki mund të nuk me Allahu subhanahu. Dhe e fundit, shtoj sadaka.